Mirëpo erdhi kriza financiare dhe po nxirrej në treg me transparencë, me të gjitha. Kriza financiare e viteve 2008-2009 e bllokoi. Dhe unë nuk mund të them që ajo nuk ka ndodhur. Ka ndodhur, por ka ndodhur absolutisht jo për influenca politike, ka ndodhur për të tërhequr biznesin ndërkombëtar. Kaq. Por kjo nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje, se e lehtëson Edi Ramën. Mos e bëj këtë, se Edi Rama është një tani. Lëreni, se po bën gjithçka të shpëtojë, por në mënyrë absolute, data 24, ju që jeni këtu, shko e thoni, po je burrë, qëndro në zyrë. Shko e thoni, thoni. Shko e thoni, i thoni, rri aty në zyrë, prite popullin se po të vjen. Rri në zyrë, thuj. Ka mbaruar koha. Shkoni dhe ju me të... Okej. Faleminderit! Fjalën e ka zoti Taulant Balla, në emër të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste. Fjalët në Kuvend janë dhe një mundësi e mirë për të identifikuar gënjeshtrat, të pavërtetat, edhe pse të paktën vetëm po të dëgjoje dy folësit e fundit, kupton qartë që me çfarë opozite kemi të bëjmë. I pari, një djalë i ri nga një forcë e re politike, mori fjalën këtu dhe tha: mjekët në spitalet publike nuk kanë marrë pagat e dhjetorit. Bëra një verifikim dhe më rezulton që i gjithë fondi i pagave në thesarin e shtetit për pagat e muajit dhjetor është i ezauruar 100%, pra nuk ekziston një që nuk ka marrë pagën. Tani, kjo është e para. U çua këtu, u çua këtu, u çua këtu mjeshtri i gënjeshtrës dhe përmendi ish-kryeministrin e ndjerë Fatos Nano për gjoja një bisedë apo një plan apo një projekt me Berlusconin për ishullin e Sazanit. Nuk ka pasur asnjë bisedë nga kryeministri Fatos Nano për Sazanin. Por, siç e ka zakon të gënjejë për çdo gjë, ndoshta për të gjetur dhe alibi për vete, ia faturoi paraardhësit të vet. Nuk e di ç'ke bërë ti biseda me të për Sazanin, por me përgjegjësi të plotë, për shkak edhe të nderit të madh që kam pasur të punoj pranë Fatos Nanos, nuk ka pasur një bisedë të tillë. Ja pra, të dashur qytetarë shqiptarë, dy njerëz me diferencë të madhe moshe, me të njëjtën sëmundje të pashërueshme të gënjeshtrës dhe të pavërtetës, ndërsa sa i përket atyre kërcënimeve të tua që ti do bësh hatanë me datë 24, unë do të ta kisha dhënë një përgjigje, por kam shumë respekt për kodin e etikës së Kuvendit. Një gjë nuk kemi marrë ty në konsideratë, edhe kur na ke kërcënuar publikisht se në atë dritare është një snajper që do të marrë në ballë këdo që do t'i afrohet kryeministrisë. E ke thënë ti këtë apo jo? Ti ke dalë dhe pastaj më rezulton që, më falni për shprehjen, je zbythur kur ke shkuar atje të deponosh, të paktën siç raportojnë mediat, se ke thënë që ti s'ke dhënë ndonjë urdhër për të qëlluar mbi popullin me 21 janar, po ti nuk di ç'ka bërë Luli. Unë nuk di ç'ka thënë Luli, por një gjë duhet ta dish, Sali Berisha. Këtë forcë politike dhe ne që jemi këtu, ne pa e zbardhur. përgjegjësinë tënde sa u përket urdhrave për vrasjen e katër shqiptarëve më 21 janar, kjo forcë politike nuk ka për t'u tërhequr kurrë. Këtë ngulite mirë në mendje. Dhe nuk ka të bëjë thjesht dhe vetëm me katër dëshmorë apo me shumë të plagosur të tjerë, por ajo ka të bëjë me një prej ngjarjeve më të rënda, nëse doni, në historinë e këtij vendi, e cila erdhi në fakt si një ripërsëritje e një përpjekjeje tjetër tënden për të qëlluar mbi popullin. Në 1997-ën dhe urdhër avionëve të qëllojnë mbi popullin e Jugut dhe në 2011-ën dhe urdhër për të qëlluar mbi popullin opozitar në shesh. Kaq për këtë pjesën, se shoh një që dhe thonë që kur e ke bosh, e ke edhe bosh brenda, por sa i përket marrëveshjes, nuk ka më nevojë për diskutime, besoj e morët edhe përgjigjen nga ana e Kryeministrit sa i përket shqetësimit tuaj pse Kryeministri nuk është sot në Davos për ta firmosur. Kryeministri do të jetë në Shtëpinë e Bardhë si mik i presidentit Donald Trump për të firmosur autorizimin që do të japi sot Parlamenti. Kështu që tani sipas porosisë, edhe sipas vlerës dhe rëndësisë, kokën poshtë, dorën lart dhe votoni marrëveshjen. Faleminderit! Replikë zoti Berisha. Me datën 20.2.2020, Target ose Mario Çela, me të cilin parafolësi, që duhet të ishte sot i dënuar të paktën 40 vjet për vrasjet që ka porositur me dokumente, informon Pinin se kishin rënë dakord mes tyre që të mos i kërkonin Taos, këtij këtu, të mos i kërkonin, dëgjojeni, bandës, asnjë tender publik, se ky merrej me tendera, asnjë tender publik apo favore të tjera, përveç atyre që kishin rënë dakord të kërkonin. Ky mesazh iu përcoll Taos dhe i dhanë afat deri në dhjetor. Dëgjojeni, është krahu i kartelit të Çelës. Tao iu përgjigj kësaj: A garantoni që të gjithë ata njerëz që do të votojnë për ne, nëse vendosim në listë ata që dalin nga burgu? Dëgjojeni, dëgjojeni çfarë krimineli është! Ja ku e ka vendin ky. Prisni. Përgjigjja ishte: po, ne e garantojmë këtë. Më pas Tao tha. Okej, mbaroi koha, zoti Berisha. Zoti Redi Muçi, keni kërkuar fjalën për replikë? Si? Çfarë një minutë? Mbaroi koha. Mbaroje fjalinë, fjali e fundit. Dëshmohet se ka porositur vrasje. Dokumenti tjetër, një minutë, një minutë. Jo një minutë, ka mbaruar fjala. Zoti Redi Muçi. Redi Muçi. Po ia dhashë dy herë. Po... sy. Zoti Muçi, keni fjalën, mund të flisni, jeni me mikrofon, jeni me mikrofon. Po. Mund të flas, por çështja është që të dëgjohem pak. Unë i respektoj më të vjetrit, kështu që. Tani, meqenëse Taulant Balla më quajti gënjeshtar në lidhje me pagat e dhjetorit të mjekëve, doja t'i tregoj pikërisht deklaratën e Shoqatës së Infermierëve të Shqipërisë para 4 orësh në një kanal televiziv shumë pranë qeverisë, e cila përcakton faktin që, po jua lexoj, e turpshme, thotë, punonjësit edhe kur s'marrin hakun, heshtin nga presionet. Tani, fakti që heshtin nga presionet, ndoshta e trimëron zotin Taulant për të thënë që duhet të hani edhe kur e keni lugën bosh. Megjithatë, është realisht e turpshme që s'u paguani pagat mjekëve. Faleminderit. Ju lutem, bëhuni gati për procesin e votimit. Kalojmë në procesin e votimit. Hapet.